ndikur këtë material të shkëlqyer i cili flet për jetën dhe veprimtarin e këngëtarit legendar Michael Jackson, e cila muzikë e ti vazhdon të jetë pjesë e përdiqëmërive tona. Ndërka që në vazhdim, ashtu si që ju premtuam, jemi edhe me këndin e mysafirit për ditën e sotme, ku nder dhe knatësi kam që të flasim mbi një diçka shumë të rëndësishme, po saqërisht për neve gjinin femrore. Si çdo vit tjetër edhe këtë vit, e dim në periudhën e tetorit, kemi mysafirën ton shumë të dashur, Liridona Limani. E nderuar, mirë se vjen në studion ton. Në mëngjesi dhe mirë se u gjeta. Fjolla, falemderoj shumë për ftesën. Dhe më lejo të them me plot bindje që ti gjithmonë një ajo e para që më merë në telefon për nisma të tila dhe që jep mbështetjen morale. Dhe sinqerisht falemderit shumë për këtë kontribut simbolik që për jep edhe ti në këtë muaj të madhë. Pa tjetër, knatësia është gjithmonë e jona, po saqërisht kur flitet e cekëm për diçka shumë të rëndësishme, dhe pse para teleshikuesve tanë, do e shpjegojmë tani në detale se për çfarë sot jemi takuar me Liridonën, bëhet fjalë për muajin e tetorit. E dim se mbar gjithë botës shënohet si muaj i vetëdijes ndaj kancerit të gjirit, e cekëm bëhet fjalë për neve gjinin femrore, për qenjen më të rëndësishme në jetët tona, për nënën, shoqen, fëmijë dhe gjithë zoqenje femrore që në rrethon. Liridona, ti e pjesë organizatës Zborka, organizatet cila tashmë vite me radhë tregon sukses në vetëdijesimin e grave dhe femrave të vendit ton, por që shqiptaret në Borka i gjejmë me një numër pak më të vogël. Kjo ndoshta nuk ka aq ndikim, por gjithsesi besoj se në ditët e sotme kur marketingu është shumë i rëndësishëm, besoj se duhet edhe të ketë ndikim numri i vogël i antarëve në organizatën Borka. Do dalim edhe ta jo tem, por para se gjitha shumë trego cilat janë planet, organizimet, aktivitetet me cilat do e shënoni këtë muaj, këtë vit. Po kështu, do me thënë muaj të torë, si që një fëtë është një reflektim i betjes globale kundër kancerit të gjirit, muaj që shënon në nisjen e ndërgjëtsimit mbi këtë sëmundje që posjel mortalitet masovik në shëqërin tonë, sidomos në shtetin tonë ku po përparon me masa shumë të mëdha. Muaj i mbështetjes dhe sensibilizimit për të gjitha ata gra që janë të prekure nga kjo sëmundje, nga kjo e keqe që përndodhë shoqërisë tonë, për të gjitha ato që po luftojnë dhe në ndërt atyre që i kemi humbë nga kjo sëmundje. Për para rosë është një nisme fisnike që ne e bëjmë gjdo vit, është ajo ecja tradicionale apo i marshi tradicionale, një shenjë simbolike në mbështetje dhe sensibilizim të gjithë atyre që janë të prekur, si që tash nga kjo sëmundje, organizuar nga Shoqata Borka në mbështetje të ambasadës të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe mbi 1500 qytetarëve që janë prezent aty, si që tash të shënojnë një kontribut simbolik në shenjë sensibilizimi në këtë muaj të torë, si që një fëtë si muaj i kancerit të gjirit në bivet dësimin e populatës në përgjithsi. E përmende dhe vetë, Fjolla, unë këtë herë pash një numër më të madhë të gruas shqiptare që kështë dalë në këtë marsh. Ndoshta jo të them që jam shumë e kënaqur, mi po krasuar nga vitet e kaluara, shënon një progres, po që nuk është bollshëm i kënaqur, pasi që nuk është tendenca jonë dhe përpjekje tona vetëm që të informohemi dhe të mbetet me kaq. Pa tjetër që a informim që ne e plasojmë duhet të ketë rëdhoj apo vazhdimësi hapat më të tjeshme si që janë kontroli periodik apo sistematik mjekësor, gjë që të ne vende po mungon dhe sincerisht më shqetëson këtë fakt se sa pak i duhet një mos kujdes shumë i vogël i gruas, një neglijencë jo e arsyeshme për të kontroluar vetën, qoftë dhe vetë kontrolin që ne duhet të bëjmë pa tjetër në shtëpi, për të shmangur atë cungim që në bëhet pastaj trupit tonë dhe gjithë ajo komponent kompleksës që pasuam pasasaj. Si që të ti, gruaja është një mirë pasuese e shoqërisë tonë dhe pa tjetër që duhet kurua me shumë kujdes shëndetin e saj. Dhe ne e filluam këtë muaj me ecjen masive si që tash për para rosë për të ngritur vetë dijen e opinionit publik si dhe institucioneve shtetnore për kërcnimet që bëhen nga kjo sëmundje
për kurimin e saj, si dhe për trajtimin që duhet bërë. Po mbi të gjitha, për parandalimin se është shumë lehtë të parandalohet se sa të kurohet, sepse dije që po flasim për një sëmundje e tetë komplekse dhe jo aqe lehtë, me që kur preket dikur nga kanceri i gjirit, preket e gjithë familja, për mes gjirit të gruas, gjirit të nënës, gjirit të fëmijës, sepse ne kemi pacientët të diagnostikuara dhe në moshë shumë të re, dhe me të vërtet është një shenjë alarmante se sa ne duhet i kushtojmë rëndësi shëndetit tonë. Po, më tregoni me cilën moto e di se shoqata vjen çdo vit me nga një moto të ndryshme, cila është motoja të cilën e shohim këtë vit? Motoja është po ajo, për para rosë, ashtu e vazhdojmë, nuk, do më thënë motoja në çdo, në ato ligjeratat informative që i mbajmë, e zakonisht i thrasim në një motë varsisht prej vendit se ku e mbajmë ligjeratën, dhe unë çdo herë insistoj që të mos anashkalohen komunat shqiptare, ashtu si qytetime që jemi me numër shumë pak, dhe vlerësoj jo nga mundësia e hapësirës që do kishim për të kyçur, mirë po mungesi informacionit dhe ndoshta jo përkushtimi duhur, me që e dim që jemi femra, e kemi kohën e limituar për shumë gjëra, dhe ndoshta nuk mbrim për të pas kohë dhe për aktivitetet të tila. Mirë po si që tash duhet qënë ca vetjak dhe egoizm në këtë pjesë, dhe t'i kushtojmë vetës rëndësi, sepse ne për vetë ngritjes e zërit tonë bëhemi zëdhënëse dhe për shumë femra tjera dhe mund të shpëtojmë shumë jetë. Po. Unë i voj thirrje dhe i inkurajoj të gjitha gratë me që jemi në këtë temë, që duan të kyçen në këto aktivitetet të tila, të urnojnë dhe të jenë pjesë e këtyre nismave fizike. Dhe besoj që do ndjenë krenare me vetën, me atë që do jenë stimul për jetë për ndonjë femër tjetër. Po. Sepse unë atë e kam jetuar sinqerisht vetë kancerin e gjirit, në sens që e kam përjetuar në qenjen e nënës time, e cila fatkeqësisht humbi betejën, edhe pse luftoi mjaft, mirë po flasim për një periudhë para 20 vjetëve dhe atëherë kur edhe më tabu ishte kanceri i gjirit dhe nuk ishin aq të trendezuara këto metoda për vetë kontrol ose për një eko të gjirit, për ekzaminim të gjirit, për mamografi. Mirë po jam prenare sepse me të vërtet në atë kohë kur unë nuk e dija se ç'është kanceri i gjirit dhe për një periudh kaq mund të them të shkurt dhe të gjatë në ndërkohë, një proces kaq kompleks, me të vërtet sot flasme për kancerin e gjirit pa asnjë pikë frike, edhe pse edhe unë nesër mund të jem një kandidate potenciale. Mirë po, vlerësoj që kam dalë fituese nga shumë beteja me shumë gratë të tjera të cilat e kanë gjetë motivin dhe kanë ardhur të më pyesin se ku duhet të drejtohemi dhe sinqerisht i kam shoqëruar deri në një ekzaminim klinik që ata kanë bërë dhe jo kam hequr frikën. Dhe për këtë jam shumë krenare me veten. Prandaj besoj, shumë besoj në forcën e gruas dhe nuk dua ta lë çdo herë them nuk është e tepruar asnjëherë një fushat kundër kancerit të gjirit, një ligjerat. Edhe pse me të vërtet nuk jam e kënaqur nga numri që bëjnë pjesë në ligjeratat informuese që ne po japim në komunat tona, edhe siç thash se po bëjnë një shkrytje një përpjekje vërtet të madhe që t'i mbulojmë komunat shqiptare, sidomos ato rurale ku plasimi i informacionit është pak më i vështirë. Çfarë ndodh me ato zona në Treg Liridona? Pikrisht ato po them që numri është shumë i vogël, jo vetëm i femrave, po edhe meshkujve. E përmendi çdo herë atë disbalancin e ekuilibrit shoqëror dhe tek ne dhe gjinor që po hasim në dallimet të mëdha, sepse kur flasim për kancerin e gjirit, çdo herë referohemi vetëm femrës dhe në asnjë mënyrë mashkullit, edhe pse është një çastje shumë e gabuar, sepse siç thash, përmes gjirit të gruas preket e gjithë familja dhe duhet të ngritet vetësimi edhe te meshkujt, po pastaj edhe te femrat, sepse nëse një femër ballafaqohet me një luftë kaq të rëndë me kancerin e gjirit, padyshim që duhet një dorë nga ana e mashkullit dhe nga ana e gjithë familjes për të përballur. Më trego pos marshit të cilin e organizoni. E di se viteve të kaluara keni i patur edhe ligjerata nga më të ndryshmet në për lokacione nga më të ndryshmet. Këtë vit ku do organizojnë, ku shkrejt do ketë mundësi që tjetë pjesë e ligjeratave? Fillan ne çdo vit organizojmë nga 2 ose 3 komuna për mbrenda muajit tetor po flas.
që nuk do më thënë që dalojmë këtu, gjatë vitit neve pse nuk i bëjmë do shta publike, neve bajmë ligjerata informative në gjdo komunë. Vjetë kishim tre komuna që i theksua më shumë, ishte komuna e Gostivarit, Totovës dhe e Strugës, dhe si vjetë do lokalizohemi më shumë në komunën e Kumanovës. Këtë e them nga rastet konkrete që në biset me mjekë që vërtet një numër shumë i konsideruashim me pacienteve me kancer të gjirit vijnë nga ajo zonë, dhe mendoj që ka nevojë të punohet më shumë aty dhe të ngrisin vetbien edhe atje. Mirë po, jo vetëm në Kumanov, edhe në zona tjera, edhe nëse janë të përsëritshme, në thash asnjë nuk është e tepruar një fushatë kundër kancerit të gjirit, sepse në çdo vit ballafaquemi me sfida të reja, me shumë metoda të avancuara që po i sjell mjekësia moderne për të zbuluar kancerin, për të kapur atë në fazat e hershme dhe mënyrat e trajtimit. Prandaj është mirë që të vinë dhe të informohen. Për datat se cilat do të jenë ato, normal që do kenë mundësi të shohin më herët në rrjetet tona sociale, si ashtu edhe në web-faqen e shoqatës Borka. Mirë po edhe të gjitha ato që njihemi me zvete, është mirë të shpëndajmë informacionin dhe të kemi më tepër mundësi për të ardhë të marrë në një informacion që njëve në tangon. Po, Liridona, unë të përgëzoj definitivisht shumë për punën e palodhshme që bënë ty si individ, për pastaj si pjesë e Borkës, por kemi edhe shumë si puna jute individ të cilët punojnë pa ndalë për çështje të tilla. Më trego sa e ndjeni në munges për krahje në institucioneve shtetrore përkatëse për këto gjëra, sepse e dim që pacientët problemin më të madh e hasin momentin kur shkojnë pikërisht në për këto institucione. Më trego sa e keni për krahjen rreth informimit, rreth vendisimit, rreth gjithë lehtësimit të kësaj pune? Filla si që the, është më tepër një kontribut individual se sa shoqëror. Me që ndonjëherë kontributet shoqërore merren si lloj kampanje për të fituar ndoshta ndonjë poen, këtë e them në çdo instant. Pak më parë e përmenda që duhet ngritur edhe vëdia institucioneve shtetërore, edhe pse nuk mund ta mohoj faktin që kemi mbështetje, me të vërtetë kemi mbështetje nga institucione shtetërore, dhe në marsh pa shumë nga funksionera po tyra politikanës të cilët kishin ardhur bashkë në bashkëshortet e tyra për të mbështetur nismën. Edhepse këto nisma ne që i marim më tepër që janë individuale, nuk kërkojmë mbështetje financiare ndoshta të shtetit apo ndonjë institucioni. Unë këtu ju bëjmë më tepër thirrje që të mbështesin institucionet publike e shëndetësore nëse është nevoja për pajisje me ndonjë ndoshta nga mekanizmat më të reja për të ballafaquar me kancerin e qirit. Edhepse besoj që aty është bërë mjaft dhe ne në konferencën nacionale që do të mbahet në fund të muajit pikrisht këtë e kemi temë, se cilat do të jenë metodat e avancuara për të kapur kancerin në fazat e hershme dhe për të kuruar atë. Betejë e kancerit është një luftë e vazhdueshme mes nevojës për të shmangur atë dhe nevojës për të kuruar. Shmangja pa dyshim që është një metodë shumë më e lehtë, sepse kur ne kapim kancerin në faza shumë të hershme, normal që edhe mënyrat dhe procesit dhe mundësit për të kuruar ato janë më të lehta. Mirë po kjo bëhet pikrisht me ngritjen e vetëdijes tonë personal dhe me atë të vetë kontrolit që se cila nga ne, se cila femër duhet të bëjtë të pak një herë në muaj. Periuda më e mirë për ta bërë këtë është pas ciklit menstrual, 3 ose 4 ditë. Atëherë kur gjëndrat e gjirit janë më të ndjeshme dhe ne mund të vërejmë në atë mënyrë çdo formë apo çdo shenjë të pazakontë që kemi pasur deri në atë moment në gjirin tonë, qoftë ajo ndonjë rrudhosje e gjëndrës së gjirit, ndonjë nga forma që s'kemi pasur. Diçka të pazakontë ndoshta. E gjirit po, dhe patjetër që çdo ndryshim i këtill duhet të raportohet në mjek. Jo çdo herë një ndryshim i tillë mund të jetë kancer i gjirit, sepse e di që çdo herë paralizohemi gratë, sidomos nga frika se apo ndrojtja se mund të jemi kandidate potenciale i bartës e një sëmundje të tillë. Dhe çdo herë pra të thash, jo çdo herë në një ndryshim i tillë do të thotë kancer i gjirit. Mirë po, rekomandimet e mjekëve janë që patjetër të bëhet ekzaminimi klinik
të paktën një eko të gjirit një herë një vit, flasë për moshën më të re të femrave, dheri në moshën 35 vjeqare, nërsa mamografia preferohet për një moshë pak më të shtyrë, mbi 35, kjo me qëllim që të shmangemi dhe rreziqeve kushtimishtën ansore, efekteve ansore negative, sepse deri në moshën 35 vjeçare, domethënë femra ende është në plan të zhvillimit të familjes, të lindjeve të mundshme dhe gjendrat e gjirit normal siç tash janë pjesë shumë e ndjeshme e trupit. Prandaj preferohet vetëm një ekzaminim klinik apo eko e gjirit një herë në vit. Mirpo, vetë kontrolli patjetër që duhet të jetë pjesë e pandashme e rutinës tonë të përditshme. Dhe nëse kjo me të vërtet realizohet nga të paktën nga çdo e treta grua, besoj që numri i të sëmurave nga kanceri i gjirit do të reduktohet në masë të konsiderueshme. Pash një diçka shumë interesante para disa ditëve. Momentin kur hapa telefonin tim celular nga një kompani e vendit tonë, më ipte udhëzime deri në momentin kur hasa në një faqe ku mund të bëj vetë kontrolin. Nuk e mbaj mend mirë se cila kompani ishte, por më pëlqeu shumë si një gjë interesante apo si një mënyrë e vedisimit, pa të parasysh se telefonat i kemi gjithmonë pranë vetes. Dhe këtu dua të lidh me mënyrën e vedisimit se edhe kompanitë ndryshme po kontribojnë në fakt për këtë pjesë, madje kanë futur edhe aplikacione të ndryshme për vetë kontrol në telefonat tonë celular. Pse atëherë gjithë ky mosvedisim? Fila, jo çdo kush ka qasje në ato mënyra se si ti ke ardhëri aty, sepse po flasim për një mënyrë pak më të sofistikuar apo inovative e qasje deri në atë hap të vetë kontrolit. Pjesa dërmuese e popullatës e dim që nuk e kanë atë që zhvilluar vedisimin për të ndjekur ato hapa, po flas për një mosh më të shtyer të grave, dhe që është shumë normale sepse tani teknologjia po përparon dhe normal është që gratë e moshave pak më të mëdha nuk do e kenë mundësinë që të mundet të qasin në atë formë. Më pëlqen mënyra inovative e shumë kompanive që po kontribuojnë, se si që thash që gratë janë pika qëndrore e çdo familje, dhe nëse një grua e shëndetshme nuk mund të funksionoj në familje, atërës është një dështim, një proces dështimi i gjithë familje, sepse kur trazohet mirqenja shëndetësore, po ashtu edhe motive e gruas, trazohet e gjithë familjes, dhe një grua jo e shëndetshme nuk mund të kultivoj një mbres të shëndechëm. Pra ndaj dhe kompanite e tila, nështë ta duke e njësur si cilin nga vetja, jep një kontribut të tila dhe mu më vjen mirë që ka rastet e tila, mirë po si që tash është një mënyrë nështë ta jo shumë e prekshme për njerëzit dhe për të gjithë, dhe jo çdo kush mund të ndjek atë formë për të ardhë dhe rritek aji stili vetë kontrolit ose informimit. Unë shdo e rëthem që shëndeti rritja jonë si identitet personal, shdo e rë duhet të jetë në përputhshmëri me natyren, dhe jo të kundërshtoj ata. Nuk është asgjë tragjike nëse ne diagnostikohemi me një kancer të gjirit, nuk do me thamë fondi botës të nëse të fungohemi, nuk në bëna jo më pak të bukura. Mirë po, derisa ne pajtohemi me atë fakt apo me atë diagnozë që ne tani kemi, në atë rol të ri mund të them, duhet të bëjmë një kthes jetësore dhe me të vërtet i shohim gjërat ndryshe në jetë, sepse ka gjëra shumë më produktive dhe të bukura që na ofron jeta. Unë e di se aspekti mental, psikologjik, nuk është as pak i lehtë për ta kontrolluar. Pra ndaj dhe përmenda këtu mbështetja e pa diskutueshme familjarëve dhe e mashkullit në shtëpi, me të vërtet bën një përpjekje shumë të madhe për ta ndjerur nga ajo krizë mendore ose mentale që sëmurin nga kanceri i gjirit. Derisa në civilizimet përëndimore flitet shumë hapur për kancerin e gjirit. Tek ne mendoj se ende kur flitet për kancerin e gjirit flitet me një ton më specifik dhe me një ton shumë shfrenues
nga frika ose nga ndrojtja që e ka se cili prej nesh. Mirë po nëse asociacioni i vdekjes është lidhur me kancerin e gjirit, kjo ka qenë një vërtet ndoshta para 20-30 viteve, mirë po tani jo. Për atë bëj përpjekje dhe inkurajoj gratë që të ndjekin kontrolet periodike mjekësore, që t'i shmangem një atit sungim që i bëhet trupit ton, dhe me të vërtet, kur ne do të kapim kancerin në fazat e hershme, do kemi mundësi për ta kuruar më shumë atë, dhe si që thash do të balafaqohemi me vetë termin kancer shumë më lehtë. Tani po flasë si kancer në përgjithësi, për çdo lloj të kancerit, jo vetëm atë të gjirit, mirë po, po flasë për gjirin më tepër, koncentrojmë sepse kanceri i gjirit është një nga kanceret më i zakonshëm që sjell mortalitet të masovik tek femrat. Pra ndaj dhe i kushtojmë ka shumë rëndësi. Vetë disimi përmendet që vazhdon të jetë tejet i ullur. Nuk e di, nga se, mba se po them që mund tjetë frika apo ai paralizimi i hapave drejt kontrolit, nga që nuk dim se qka do jetë me ne, edhe ndoshta ndonjëherë neglizhenca e vetdijes se jemi të sëmura, na sjell në një fazë shumë më të përparuar të kancerit, gjë që është shumë gabim. Atë them çdo herë që edhe të sëmurit nga kanceri duhet t'i flasim shumë hapur për atë se çka i ndodh. Jo ta trajtojmë atë si një person që i përket në një grupi të pafuqishëm, po thjesht duhet ta ballafaqojmë me një gjë që po i ndodh dhe ta nxjerrim nga ajo betejë si fitues. Prandaj duhet të flasim shumë hapur kur bëhet fjalë për kancerin e gjirit dhe jo siç thash tek ne është e zakonshme që një sëmurë ndoshta nga një sëmundje shumë më e vogël, flasim fsheta, si nuk e ballafaqojmë, mendojmë që i bëjmë mirë. Përkundrazi atë shoqërisë. Po patjetër, atë e dobësojmë në aspekt të karakterit. Po. Sepse lufta me kancerin është një betejë në vete dhe një betejë që është inkurajim për një jetë të shëndetshme më tej. Prandaj duhet të flasim shumë hapur sa i përket kësaj teme dhe të ballafaqohemi me gjitha sfidat që na i sjell kjo sëmundje. Po, definitivisht ke ndarë shumë fjalë të bukura sot për të gjithë ne femrat Liridona, por unë nuk dua ta përmbyllim bisedën pa cekur edhe një diçka shumë të bukur, një iniciativë të cilën ti ke marr vitin e kaluar, nuk ishte pjesë e shoqata Zvorka, ishte një iniciativë individuale, dhuron një buskuç ku për befasin time u mblodhën shumë femra. Si iniciativ e parun, definitivisht nuk prisja që të ketë femra, madje femra të cilat ndoshta i shohim në për ekranet televizive, femra të fuqishme të cilat ju dëgjohet fjala, ishin pjesë e kësaj këti manifestimi, shumë të lezetshëm, shumë të bukur, por që një diçka tjetër e rëndësishme si pjesë e manifestimit ishte dhe dhurimi i buskuqeve në për disa reparte të spitaleve tona, ku do na i spjegosh ti më së miri pa dyshim, dhe më trego se a do kemi mundësi edhe njëherë të, a ka potencial, le të themi, ky event të bëhet tradicional dhe të mblidhemi edhe më shumë femra së bashku. Filan, në jo përsërit e të falemderoj për mbështetjen e kësaj fushate dhuro një buskuq, sepse ishe aty prezente dhe dhurove me të vërtet shumë energji pozitive. Dhuro një buskuq nisim individuale nga unë dhe nga një shoqe ime që jeton në Tiranë. Në shtenë mbështetje grua për grua. Si cila nga ne, balafaqohemi me problemet të ngjajshme, si në familje, si në jetën sociale, në përgjithësi në shoqëri, dhe dhuron një buskuq ishte një fushat që konsistonte në mbështetjen e çdo femre ndaj femrës tjetër, si shenjë për të shënuar të marrësi në një formë më ndryshe, jo nga të forma tradicionale që ne bëjmë, të mbledhemi në një lokal, edhepse këtë herë u mblodhëm në lokal, mirë po ishte për një temë tjetër. Unë isha skeptike në fillim se si do shkoj kjo fushat dhe mendova që ndoshta nuk do ketë interesim të mjaftueshëm. Dulje kundër ta. Po, u befasova për të mirë, edhe pse nuk ishte ndoshta nga gjithë ato femra që përbëjnë shoqërinë tonë, do kishte mundësi edhe më tepër të jenë prezente dhe unë këtu kam dhënë kritika shumë të ashpra edhe ndaj disa femrave që janë pjesë elitare shoqërisë tonë dhe nuk e përmban këtë fushat.
Do shta më interesante do jetë një organizim koncerti për interesa personale ose nuk di për imiq të tyre personal ose imagjin e ndonjë institucioni që drejtojnë. Mirë po, këtë fushat nuk ishin prezente. Edhe unë ato e them shumë hap si kritik ndaj atyve personave. Mirë po, kemi mundësi për të përmirësuar gabimet të tilla. Ne do ta bëjmë tradicional dhuronjë buzëkuq, do ta organizojmë çdo vit dhe jo vetëm për festën e 8 marsit, mirë po për çdo temë ndoshta që do kishte prek atë integrimin e gruas në shoqëri. Ishte një organizim fillestar, siç thash me shumë skepticizëm, mirë po doli shumë mirë. Dhurimi i buzëkuqeve në mes femrave dhe ai mesazhi personal me shpresë dhënje për jetë, ishte momenti më i bukur dhe aty ishte faktikisht edhe fuqia e gjithë fushatës. Doli shumë mirë, ishin shumë gjitha të kënaqura. Ishte një risocializim i femrave mes vete. Në tendencën sipër jemi me mikën nga Tirana për ta bërë këtë ndoshta në nivel republikan të zgjerojmë për masat e organizimit, të bashkojmë femrën shqiptare kudo që jeton ajo, duke nisë fillimit nga rajoni që për në rathon. Dhe pjesa më e bukur e gjithë fushatës ishte pikrisht dhurimi i buzëkuqve në repartin onkologjik këtu në Shkup, grave të shtrira të diagnostikuara me kancer të gjirit të shtrira në repartin onkologjik. Falenderoj të gjithë mjekët për përkrahjen që na i dhanë. Ndoshta ishte një shenjë shumë simbolike për të rikujtuar ato në ditë kaq të veçantë. Shumë e rëndësishme kur dikush ta kujton atë ditë. Te shumë e rëndësishme dhe me të vërtetë ishte një çast shumë emotiv, si nga ana e tyre që e përjetuan, po edhe nga ana ime dhe e mikëve të mia që ishin shoqëruese gjatë gjithë kësaj nisme, të cilat i falenderoj pamas. Dhe me të vërtet ishte një moment shumë i bukur. Do me thënë të dhurosh një buzëkuq në shenjë femininiteti, në shenjë fuqie, me që ishte me ngjyrë të kuqe, në shenjë potence, dhe një shenjë rikujtimi se me të vërtet femrat përbëjnë gjysmën më të mirë të shoqërisë tonë, dhe të qenit femër çdoherë shoqërohet me ndjenjën e prestigjit, sepse femra nuk është vetëm e kristalizuar në si them shenjën e të qenurit vetëm nën apo anvise, mirë po ajo është me të vërtet pjesë e proceseve shumë integruese të shoqërisë tonë dhe prandaj po ngri zërin kaq fort dhe po inkurajoj të gjitha femrat të jenë zëdhënëse të idesë të tilla për ngritjen e vetëdijes dhe për ngritjen e moralit të një femre dhe mbi të gjitha për ruajtjen e identitetit të madhërisëm që ka një femër. Dhe me këtë mesazh kaq të bukur dhe kaq emocionues, ne do e përmbyllim edicionin e sotëm të emisionit ton. Liridona ishte kënaqësi e veçantë që sot ndam disa gjëra shumë të rëndësishme, ndam informacionet, por gjithsesi për gjithë teleshikuesit tan padyshim se mund ta kontrollojnë faqen zyrtare të shoqatës së Borka, të kuptojnë gjithçka rreth aktiviteteve tuaja, të cilat do i keni së fundmi. Unë falenderoj shumë për gjithë shka që sot ndave në pjesë në emisionin ton pa dyshim dhe për këtë gjest të bukur të cilin ti e ke bërë për dhuro një buzëkuq fushatën të jetë të mrekulueshme e cila në një farë mënyre ndihmon shoqërinë ton. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit shumë edhe ty Fjolla, të falenderoj pa mas, dhe kisha përmbyllur me atë bindjen që unë kam që njeri ju të guzdinshëm edhe natyra i përullet, prandaj nuk besoj që ka gjëra të pa arritshme, po vetëm ka mos nisje të diçka. Prandaj, si që thash, inkurajoj edhe njerë të gjitha femrat të bëjmë vetë kontrolin, të ndjekin kontrolet sistemore periodike, dhe më thënë të mjekut, dhe të alarmojnë për çdo, të raportojnë për çdo shenjë të pazakon që kanë. Qoftë ajo për mes kontaktit personal timit, inkurajoj dhe u bëjtire, lirisht më kontaktojnë, për mes shoqatës Borka, po edhe iniciativave personale të tjera. Jemi edhe ne këtu pa dyshim gjithmonë. Po pa tjetër dhe i falenderoj pa mas për mbështetje morale që jepni gjithmonë nismave tona. Kënaqësi është gjithmonë e jona. Të nderuar teleshikues, unë uroj që gjitha informacionet të cilat sot i nda me mysafiren ton Liridona Alimani janë në favor tuaj. Unë uroj që në një farë mënyre ne si media
kemi arritur të bëjmë një përqindje të vogël të vedisimi dhe që nga sot gjithë femrat të cilat na kanë shikuar, pse jo të bëjnë një vetë kontrol, por madje edhe të shkojnë të kontrollojnë në vendet të posaçme. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit, uroj që e martja t'ju gjej gjithve në disponim të mirë dhe ta përfundoni ditën me më të dashurit e juaj. Ju falenderoj edhe njëherë shumë për vëmendjen dhe ne shihemi nesër.